Shëngjergji festohet shumë në Shqipëri. Emri i tij lidhet si një mbrojtës dhe i eroi ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbe. Kjo fest është festuar sot edhe në Durrës, me shërbesa dhe liturgji hynore në kisha. Flitet për një vizion të Shëngjergjit i cili i është faqur herojt, kur ish vetëm 10 vjeç, i ati i vdiq. Kështu që aty ku jetonin u zhvendos me nënën e tij, në atë dheun e saj. Vetëm 20 vjeç dhe fare jetim, ishte kont i ushtrisë romake. Gjatë përndjekjeve, kur zbuloi besimin e tij të krishterë, u torturua nga perandori i kohës. Ndërkaq, ëngjëllit e shpëtojnë. U ndriçua nga shumë njerëz, por sapo doli, i paprekur nga një grop gëlqere, torturohet sërish. Dëshmori i madh, në vend që t'ju falej idhujve të një tempulli, e bëri që të kthehen për tokë në praninë të monarkut. Emri i tij përbën një jehon në letrat e para drejtuar korintasve. Shëngjergji kremtohet më datën 23 prill, por këtë vit dalon sepse ajo qëlloi brenda periudhës së kreshmëve. Atëherë kremtimi i tij zhvendoset të hënën pas Pashkëve, pra të hënën e ndritme. Urimet për gëzim të festës së Shëngjergjit urohet sot, vërtet një ditë në të cilën festohen shumë emra për nderk të këtij shejtori të madh dhe të shumë dëgjuar Gjergji, urimet për cilët nga kisha. Sot kemi edhe Shëngjergjin, urojmë që të gjithë ata që e festojnë, por edhe ata që i lutën, të fuqizojnë në besimin e tyre, ashtu dhe si Shëngjergji është mbrojtës i të gjithë njerëzve, i gjithë atyre të vuajdurve, dhe përbën një shpresë për çdo besimtar të krishter. I lutemi dhe ai na ndihmon me mrekullitë e tij. Gëzuar nga kjo kishë e Shëngjergjit, që është dhe një vend mrekullibërës për besimtarët e Durrësit, një kishë e vjetër që ka kaluar etapat e veta historike dhe përsëri ne lavdërojmë Zotin në të njëjtin vend prej disa shekujsh. Gëzuar për shumë vjet.